Allah, mashallah, që shpo shkif një të gjithë, dhe që ka punua mjeshtëria këtu, këto mbi dritare ja i ka vesh, me drunë, si kur që ka qenë të parë, të hatla drunë që vënë të tanë, edhe atje në vesh, atë dritare jo prishët, ka mu hapë, kjo dritare ja ka mu hapë, ka bëkenë, si kur kjo këtu, jenë vunë ato brezat në alta, po, si ju thoni ju, brezi për të mbushur këto ditë, nesër jo, mas nesër, inshallah, do të mbushet me beton. Ne e them që ati brezi të janë cërkullar, që ratë e për qarë, edhe armaturët janë hekuri, metalet, janë dëvume, edhe kjo është pastruar poshtë në rëgulli, kjo pjesa e parë, kjo e dysa, dhe më thëmë, gjamia edhe hajati, para gjamis. Shikro këtë vjetra, sa kanë qenë kjo. E kjo e në punu edhe të dritarët që jenë vesh me gur. Kja është veshur me gur. Mrekulli të dalë. Në që ka hëmbur harkorja fare. Kjo i hiqet. Dhe sa është të dopë, i vihet e reja, drudi i ri, normal, edhe këto qysh përshqyqet, ajde ma afer për sa përmi, edhe kjo bëllapin, apo një loj dritare, ja dritare, po një loj këti e i kanë lanë, moti që ka qenë, kjo vihet 2-3 shkallë, kjo shihën disa, shihën edhe disa lulla të vjetra këtu, por shumë të vjetra, lulla ose janë... Lulla, lulla të nxërosëra, përshetë. Farë kjo që të... Akrep. Akrep. Shqyë? Ta mbiti. Oh, në amëherë, kam rritja krepi. Bismillah, mashallah. Kujdes, është të rëzishë. Ka në ujë. Po, bandaj këtu, përshihet, kështë të dalë. Po dhe një kosishtë, a përshihet këtë që e ka rujt, kreanedi ku kanë djerë. Kja është një loj guri i varëve të vjetra. Guri i varëve të vjetra, masha Allah. Këtë javash javash dhe të bëhët, insha Allah, u të halë, edhe këtë dritarën në paska të mshelë në qimendë. Këtë të si e kam bjullë tash, këtë tash e kam bjullë edhe këtë tash e kam bjullë. Me treja, drunë e rjetë, këtë një pjesë të murit. Ajo dritarja, mirë për shkej ka puna, mashallah. Kemi pak punë, nërmal që pa punë, pa leviz, nuk ka bereqet, po inshallah o ta'ala me shpresë të madhe, kam shpresë të madhe, edhe të ju thëmë këtu, dy gjera i kemi shumë të fortat mire, inshallah o ta'ala ni, historinë tonë me këtyje në vendin e vetë që këtu ka pasë, këtu ka pas gjami, këtu rëndë dikua për 400 vjeqarë, kurse një plak këtu që punën, dhe të shifë një atë plakë një ka a për 70 vjetë e punën punën me gurë, a koma a i plaku, a i thëtë këtu, une kur kam kënë 89 vjetë, ka pas e zanë, dhe më thënë këtu e zanë i 60 vjetë në këndë dëgjuhët. Insha Allahu Ta'ala, dy gjera, edhe historinë tonë që kjo është gjami, shtëpje Zotit të drejtu më prej kible, edhe dikosisht namazit këndohet një ezan. Një namaz të falet në këtë fshatë, anë krenaria janë. Zotin animohë bashkë me juve që për në ndëgjoni, e ti hoxë Allahit të ndimohë. Në vahën tonë kemi imam nga firi, por në vahën të është në sakran imam, në këtan kemi gjithë një gjurë vëzërore për bashkët, edhe një kësishtë kemi vahën tjetër nga sakrani,
Fuatin, edhe me Fuatin, edhe me këtë bashk, e bëjmë një punë. Po mundohemi me bon që është ma mirë, insha Allah o tala. Duhet siguroj, hoqë, me gjithë largësin, të lodhim, kënajësia që po riparojmë të gjami, ka që të vjetë është e veçanë. Alhamdulillah. Po në adhuron një emocion veçanë dhe ndihemi shumë, shumë krenarë që Zotin a vjodhe ne, ta restaurojmë për objekt shekullor që mbanë shekuj mbi shpinë, jo vitë. Zot i shala në ndimohën dhe ta kryp, puna për shkon në barë, fillimi është i vështirë. Për shihet, banin, shikoj ato vendet në bitë rritare, që shpem edhe një jetë të hyrje e gjemënit. Shikoj s'ka janë të dëmtuar ato pjesë. Ato kretë mbushën me drunë, e buri mbi to, me qimento, kështu me ratë. Se më të vërtet krenari është që është kjo xhami shekullore e jo 10 vjeçare. Allah ju forcoft, edhe ju edhe ne që ta bashkëpunojmë një punë. Inshallah. Edhe do jemi më siguri për hapat të shumë krenarë. Në reportazhin e radhës, inshallah xhamia do jetë me çati. Inshallah, inshallah. Dyre dritare dhe pastaj. Po, çfarë thua po? Shumë duhet qafja, jemi në një mbramje tash veç kohar namazit akshamit, po vonë në u bon kismet, në u mundësu më ardhë në këtë vend. Elhamdulillah, elhamdulillah, inshallah i një të këtë qërë bashkë për neve. Në atë në mjë. Zotit ashtë përbledhë të i hoshë, se ke për kilometra,